Miqtë e mi, ju përshëndes dhe juftoj sot në një episod të ri të programit Po Zot. Rrëfimi i sotëm do të na çojë sërish në Shqipërinë e viteve 90. Ishte një periudhë tronditse, plot me ndryshime të thella ekonomike, shoqërore dhe politike. Një kohë kur vendi po dilte nga errësira 45 vjeçare e diktaturës, drejt rrugës së pasigurt të demokracisë dhe lirisë. Ekonomia ishte në kolaps dhe kishte mungesa të mëdha të ushqimit dhe energjisë. Jeta e përditshme ishte shumë e vështirë. Papunësia ishte e lartë, çmimet u rritën dhe shumë familje luftonin për mbijetesë. Në këtë kohë filluan edhe emigrimet masive. Mijëra shqiptar u larguan drejt vendeve evropiane, shumica drejt vendeve fqinj, për të kërkuar një jetë më të mirë. Të njëjtën gjë bëri edhe miku ynë. Ai u nis maleve drejt Greqisë, për të gjetur një shpresë të re për veten dhe për familjen e tij, pa e ditur se Perëndia tashmë kishte një plan tjetër. Në mes të kaosit, Perëndia po ndiste një dritë të re shprese në zemrën e tij, një shpresë që nuk lëkundet, as nga situata politike dhe as nga ato ekonomike. Ju ftoj sot të ndjekim rrëfimin e besimit të një biri që më shumë sakrifica zgjodhi të ndjek atin e tij qellor, dhe ashtu si atëherë, edhe sot, 30 vite më pas, vazhdon të bëjë të njëjtën pyetje. Zot, çfarë do t'i nga unë? Unë quhem Gjergji Vjeshta, jam pjesë e kishës Nxënësit e Jezusut në Tiranë, plak i kishës, dhe prej vitit 94 kam shërbyer Zotit në kishën Nxënësit e Jezusut në Berat, pastaj më vonë në kishën e Kanzës për 10 vite. Aktualisht jam me kishën Nxënësit e Jezusut duke shërbyer dhe duke nderuar dhe në mjetën tonë Zotit me çfarë kemi, çfarë jemi, çfarë mund të bëjmë. Kanë qenë pushimet e Bearit të familjes tonë në vitin 91, edhe ne kemi shkuar te disa kushërinj tanë në Librazhd për të qëndruar një javë. Dhe në atë familje kanë qenë pushime shumë të bukura, po megjithatë të bekuara, sepse një nga kushërinjtë e mi kishte një djathtë të re që ishte në Librazhd dhe kishin dhuruar, por ai nuk kishte interes ta mbante. Edhe e pyesi them, çfarë është ky libri? Më troqi vëmendjen dhe tha nuk e dua, tha e do ti, vetëm kaq. Ishte biseda, po ma jep, e kam marrë me vete dhe nuk kam lexuar ato ditë pushimit, ishte gjithë vëmendja ime ishte te kushërinjtë e mi. Po kur kam shkuar në shtëpinë time, më kujtohet në atë kohë ne kemi qenë vetëm me një televizion kombëtar edhe të vetmin, ishte RTS-ja. Baronte në orën 10 të mbrëmjes. Çfarë do bëja? Isha në syri im ishte i hapur, nuk mund të flija dot e fillova të lexoja. Librat e shkollës nuk i kisha shumë qef. I vendi një libër që më troqi ishte Dhjata e re që më ishte dhuruar kushërinjtë e mi. Dhe kam lexuar pothuajse 2 orë çdo mbrëmje dhe imagjino gjithë familja flinte gjumë. Unë lexoja dhe ai shkrim që unë lexoja më vinte shumë i gjallë në zemrën time. E mahniqme është sepse kur unë lexoja në asnjë moment nuk kam dyshuar asnjë gjë që është shkruar aty nga mrekullitë e Krishtit, nga predikimet e Krishtit. Dhe në fund tek momenti i vdekjes dhe ringjalljes së tij, kam besuar gjithçka, edhe aty kam filluar pasaj të e ndjeva që u prezantova me Zotin në këtë lloj mënyre. Për gati 6 muaj unë kam lexuar Biblën. Fillova të lutesha në fillim, në lutin Atë ynë që je në qiell. Ajo ka qenë lutja ime, por mbas pak kohësh kisha aq shumë dëshirë tash të lutesha sa thosha mos mund të përsëris Atë ynë që je në qiell 2, 3 herë, 5 herë, 10 herë. Dhe unë vazhdoja lutesha në mënyrë spontane si zemra ime më thoshte, duke që Shpirti i Shenjtë ishte duke më mësuar të flisa me Zotin si një mik. Dhe kështu ka qenë fillimi. Ajo ka qenë për mua pa ditur që isha i shpëtuar, siç themi sot për shkak ai i shpëtuar. Pa e ditur që unë isha shpëtuar, kisha filluar të kisha besim te Krishti, te fjala e tij, kisha besuar gjithçka, lutesha. Po pisa më e mrekullueshme në fakt ishte jo vetëm çfarë Shpirti i Shenjtë më zbuloi në lidhje me zbulesën e Ungjillit, dashurisë së Krishtit të dhënë për ne. Por gjithashtu unë ndjeva në veten time sa më shumë i afrohesha Zotit,
unë kam ndjerë neveri për mëkatin tim, gjëra që më përpara nuk i konsideroja mëkat, filloi fryma e shenjtë më vendoste në dukje dhe në ndërgjegjen time unë nuk mund të bëja më dakordsi me këto mëkatet e mia. Dhe më kujtohet që për një periudhë gati 2 ose 3 mujore kam luftuar me veten time për të hequr fjalët e pista nga fjalori im. E përshkruaj pak a shumë një gjë të tillë. Flisja më kujtoi nga Shpirti i Shenjtë që unë s'mund të bëj dot dëgjoni besoj Krishtit, edhe opa ndaloja. Pastaj mbas një jave në rutinë e sipër mund të thosha diçka, ndaloja për gjysmë. Edhe mbas 2 muaj vura re që unë që kur vinte në mendje një fjalë keqe, kisha filluar ta hiqja nga fjalori im, dhe ishte një proces transformimi që unë do thosha ishte plotësisht hynor, sepse unë nuk isha dikë që po më ungjillizonte apo dishepullizonte në ato 6 muaj. Më vonë pastaj, unë bashkë me disa shokë të mi ne morëm një rrugë nga Mali për të shkuar në Greqi, gjë që ne kapën e u kthyem pas një jave, por gjatë asaj periudhe një jave, 2 motrët e mia kishin shkuar në kishën nxënësit e Jezusit në Berat, që në atë kohë drejtohej nga pastor Paulin Lajeti dhe Daldi Paull. Dhe ato, kur unë kthehej në shtëpi më thonë, Gjergji, a do vizhe ti thotë tek kisha sepse ata janë lutur për ty. Ne kemi kërkuar që ti të kthehesh, se nuk e dinin ku ti ishe. Ai thash, unë ju pas keni pat fajin që u ktheva, unë tham kapën ushtria greke, pak humor. Dhe por më ngelin në zemër, thash, ata janë lutur për mua, pa ta s'më njohin, ata nuk janë miqtë e mi. Edhe shkova me shumë kuriozitet për t'i takuar ta persona. Edhe drejtues të kishës, edhe të tjerë që kishin qenë pjesë e lutjes. Kam shkuar të dielën e radhës, ne akoma lidheshim të dielën në orën 10. Dhe që kur kam shkuar aty, kam marrë shumë dashuri nga udhëheqësia e kishës, në mënyrë të veçantë nga Paulini Lajeti, edhe Luli, bashortja e tij, dhe unë jam ndjerë në shtëpi. Dhe kam shkuar aty, ishte një vend komplet i ri për mua, por unë jam ndjerë në shtëpi, ndiva një prezencë të Zotit që më dha paqe. Edhe nuk kisha nevojë të luftoja, të mbusha mendjen vetes time, a duhet të shkoj javën tjetër. Isha i sigurt që ai ishte vendi im. Dhe që nga ajo kohë ashtu filloi rrugtimi im, shpëtimi dhe pastaj bashkimi me kishën, nëse Jezus në Berat. Për disa kohë kam qëndruar duke qenë thjesht antar i kishës, më vonë më japin një sfidë, thonë, a ke dëshirë të shërbesh në kishë? Thash, po çfarë mund të bëjmë atë? Isha 16 vjeç, edhe në atë kohë kemi patur projektorët e vjetër që vendosin këngët e adhurimit, dhe ato ishin me formate A4 plastike. Dhe unë vetëm bëja ndërimin e këngëve. Kjo ka qenë shërbesa ime e parë. Edhe qëndroja atje në fillim, bëja ndërimin këngë pas këngë, dhe kisha shumë gëzim, më kënaqte kjo gjë. Kjo ishte një fillim, edhe kuptova sa bukur është të bësh diçka për Zotin, por gjithashtu po kuptoja sa ndryshe po ishte jeta ime, tani që unë kisha njohur Krishtin. Ishte një fillim për mua. Në atë periudhë ishte një moment për shkak të kushteve familjare, unë u detyrova që të lija në mes shkollën e mesme dhe të ndiqja atë natën. Dhe në paralelisht të punoja për shkak se nëna ime, si krye familjare, kishte shumë të vështirë që të mbulonte ekonominë e shtëpisë. Por ne 3 fëmijë që tashmë ishin më fëmijë, po ishim rritur. Me fjalë. Dhe unë vendosa që të merrja një kthes shumë të fortë, duke lënë edhe të ardhurat për familjen. Vendosa që të shkoja në një shkollë biblike të hapur, të filluar nga një grup i të rinjve me mision. Ishte një sfidë e madhe, sepse po lija një mbështetje për familjen për të shkuar 5 muaj në Tiranë në këtë thirrje. Kisha shumë dëshirë, e kuptova që ishte një moment decisiv që Perëndia donte të bënte diçka të re në jetën time. Edhe pas shumë nxitjes që kisha nga pastor Paulini, e mora vendimin të shkëputesha, mora vendimin që të shkoja, dhe kam shkuar në këtë shkollë me një oreks shumë të madh për të lejuar Zotin një fazë të re në jetën time. Ajo ishte një shkollë e përgatitjes së dishepujve, nuk do na ndërtonte nga ana teologjike, duke na dhënë një background teologjik. Ajo ishte më shumë një fokus thelbësor për të
themeluar karakterin e një njeriu që ishte vendosur të ndiqte Krishtin dhe t'i shërbente Zotit me ato që mund t'i shërbente. Mund të them që në ato periudhë Zoti më transformoi në një dimension tjetër. Ajo mbrëmja që lexoja Biblën nuk ishte më një mbrëmje, tani kishim për 5 muaj me radhë nga mëngjesi deri në darkë ne jetonim bashkë, bënim mësimet bashkë, leksionet, adhuronim së bashku, luteshim së bashku për 5 muaj. Kjo shkëputje për mua ishte si një vend ku Zoti farktoi mirë gjëra të thella të zemrës time dhe në fund të saj drejtuesit e shkollës na inkurajuan, thanë, mbas 5 muajsh, çfarë Zoti ka folur në zemrën tuaj, çfarë dëshironi ju të bëni? A ndjeni se Perëndia po ju kërkon diçka? A është një fazë që Zoti po ju drejton diku? Dhe mbaj mend, ne kemi qenë në atë ritritin e fundit të shkollës në Pogradec, së bashku si shkollë, dhe jam çuar shumë herët, dhe kam shkuar buzë liçeni duke lutur Perëndis, Zot, çfarë do ti nga unë? Shkolla po mbaron, po çfarë ke dëshirë? A do kthehem prapë të punoj? Të mbështes familjen apo çfarë do të bëj? Dhe në atë mëngjes Perëndia më ka kërkuar 2 gjëra që unë i kam edhe sot me jetën time. Para ishte, dua që ti të më bindesh në gjërat e vogla dhe të mëdha. Mos mendo vetëm gjërat e mëdha, mendo edhe të voglat. Besnikërinë tënde të gjërat e vogla unë kërkoj nga jeta jote së pari. Dhe së dyti pastaj Perëndia më kërkonte, dua të më shërbesh. Jam kthyer në qytetin tim, por situata në fund të nëndorit ne mbaruam shkollën dhe po lutesha, thash, Zot, por unë do të pres, po lutem, por pori në paqe çfarë ti ke dëshirë. Dhe në janar, unë së bashku me 2 vëllezër të tjerë që ne kemi mbaruar shkollën tonë biblike, kemi marrë një propozim nga udhëheqësit e kishës që t'i bashkoheshim stafit të kishës dhe të fillonin të shërbenin, të ishim pjesë e gjithë shërbesave. Për mua ishte starti i Zotit, ka qenë janari i 94-s, dhe për mua ka qenë momenti ku vërtet mund të them që me plot gojë dorëzimi total që ti thua, unë do të ndjek Zotin dhe do të shërbej atij. Si Jozue tha, për sa i përket mua dhe familjes time do të shërbejmë Perëndis, ishte pikërisht ky moment. Nuk e dija se çfarë do vinte më së saj, thjesht përjetova të gëzimat të moment, nuk e kisha vizionin si do të dukej mbas shumë vitesh, po ja, mbas shumë vitesh jam këtu. Në shumë gjëra ne shikojmë dorën e Perëndis në mënyrë hyjnore të mrekullueshme. Perëndia ynë është madhështor, edhe ai në çdo kohë është i aftë të na mahnis me fuqinë, me frymën, me fjalën, me inkurajimin, me premtimet e tij, po dhe me besnikërinë e tij në situata që neve i kalojmë në jetën tonë. Gjithmonë, Perëndia është sovran edhe është, por patjetër nuk ka qenë lehtë. Unë kam patur gjithmonë edhe betejat në jetën tonë, betejat më të mëdha janë me brendësinë time, me zemrën time. Por gjithashtu ka edhe me njerëzit në cilët neve jetojmë, edhe shërbejmë, pse jo. Madje më kujtohet gjatë kohës së shkollës, pastor Von, dhe që ishte edhe drejtori i shkollës biblike, në një nga leksionet që thaj, mbajta mend, fiksova një fjalë, tha, problemet më të mëdha do t'i kemi, tha, me vëllezërit tanë, tha. Kur mbaroi leksioni, shkoj më vonë, thash, pastor Von, thash, unë ti ke thënë këtë fjalë. Tha, po, tha, si është puna? Thash, nuk ka mundësi, thash, unë që ne jemi vëllezër motra, ne nuk mundemi dot të kemi me fjalë konflikte me njëri. Ne do jemi tonë në dashurinë e Zotit. Isha shumë naiv, edhe ai më thotë këtë fjalë, pikërisht për të që më the ti do të zhgënjehesh. Sepse ne nuk i presim, ka sfida të ndryshme. Por fjala e Zotit thotë që dashuria e Zotit, e cila ka ardhur në jetën tonë, do të na mësoj të duam njëri tjetrin dhe të mbulojmë një shumicë mëkatesh, thotë Gjoni në letrat e tij. Sepse neve nuk jemi borxhli vetëm Perëndis, por ne jemi borxhli shpesh herë në momente të caktuara edhe njëri tjetrit, në mënyrën se si pa dashur lëndojmë apo nuk konsiderojmë gjërat siç duhet. Por fjala e Zotit thotë që fryma e Perëndisë, e cila na mëson të bëjmë paqe me Perëndin, është ajo që na mëson të bëjmë paqe me zemrën tonë, po dhe me vëllezërit dhe motrat tanë. Dhe thotë, kur ne i rrëfejmë fajet tona njëri tjetrit, thotë, gjaku i Jezusit na pastron, sepse ne jemi një trup dhe gjaku i Jezusit qarkullon në këtë trup.
dhe pastron të gjithë ne së bashku. Dhe pastaj, ajo që Zoti krijon në mesin ton është Psalmi 133 që thot: "Ja sa e mirë dhe e këndshme është kur vëllezërit tonë së bashku në unitet." Është vaj që zbret si nga kryet e Aaronit, që simbolizon kryepriftjen e vërtet që është Krishti realisht, që shkon deri në cepat e mantelit që është qoftë edhe besimtari më i ri që vjen në kishën e Zotit. Dhe ky vaj i Zotit qarkullon, dhe vaji i Perëndis ka efekt hynor mbi jetën tonë kur ai vjen, na transformon që të kemi mendjen e Krishtit. Edhe Pali i thot Romakëve në kapitullin 12, ripërtërini mendjen tuaj me çfarë? Me fjalën e Zotit. Mos u konformoni me këtë botë, ripërtërini mendjen me fjalën e Zotit. Dhe ky vaj i fjalës Perëndis fillon të na ndryshojë, fillon të na hap sy të shohim si trajtojmë Perëndin, si trajtojmë njëri tjetrin, si mund bëjmë paqe me veten tonë, gjithashtu po edhe me vëllezërit e motrat tanë. Kështu që nuk është e lehtë, ka pak së pari këtë aspekt që është më shumë frymëror, por gjithashtu në rrethana të tjera që mund të jenë situata vështirësi familjare, ekonomike, betejat me shëndetin, janë gjëra që patjetër një shërbëtor i Zotit mund t'i hasë në jetën e tij, ndoshta jo direkt vet, por tek një afër, tek një familjar, te fëmia, bashorti, bashortja. Dhe patjetër këto situata ne i shikojmë që ndodhin. Por mrekullia që neve kemi në jetën tonë është luma i popullit që ka Perëndi, Perëndin e vet, Perëndin e Jakobit, Abrahamit, Isakut dhe Jakobit, sepse ka shpresë për ta. Dhe vazhdon Zoti ke psalmin thotë që Perëndia nuk flet dhe nuk dremit, krahu i tij nuk është i shkurtër, thot Isaia. Ai është i aftë në ari në jetën tonë. Por megjithatë, Iliku punon paralelisht dhe ai dëshiron që kur ka një sfidë, ne të fillojmë të dekurajohemi, të adresojmë Zotit disa gjëra, të ligështojmë zemrën tonë, të lëkundim besimin tonë. Iliku është gati për çdo okazion që mund t'i jepet për ta shfrytzuar në jetën tonë. Por fjala e Zotit thotë që ne duke besuar Perëndis do të marrim ndihmë përse larti. Davidi thotë në psalme: "I drejti rrëzohet 6 herë, por jo herën e 7. Perëndia do ta çliroj." Unë do të jemi çliruar nga Perëndia në 6 dhimbje dhe vështirësi, por e 7-ta nuk do të më prek. Pra e shoh besnikërinë e Zotit në 6 sfida, dhe e 7-ta nëse kam një ditë thjesht të paqë, ndonjëherë ne pyesim si e sot, mirë, ditë e qetë sot. Nuk është ditë e qetë. Është një ditë që mund të ishte problemi i 7 dhe Zoti ka dhënë paqe, ka dhënë shalom. Edhe, kështu që besnikëria e Perëndis është në sprova, prandaj asnjë nga shërbëtorët e Perëndis nuk duhet të bjerë pjesë të dekurajimit duke patur një Perëndi sovran, të plot fuqishëm, të dashur, të hirshëm, të mëshirshëm. Erdhi një moment në jetën time për shkak të disa ngjarjeve, i kam kërkuar Zotit dhe kam thënë: Zot, unë jam shërbëtori yt në kishë, edhe unë nuk mundem dot, për shembull sot kam simpati për një motor në kishë dhe të shkoj të shpreh këtë gjë. Unë kam një petk tjetër, një mantel tjetër mbi shpatullat e mia dhe unë nuk mund të shkoj dot. Një motor ka të drejtë të thotë jo, unë nuk kam këtë gjë në zemër. Unë mbas ca muajsh shkoj ndoshta ose një vit të shkoj të ndjej diçka për dikë tjetër, mund të shkoj. Tash Zot, unë nuk mund të bëj këtë gjë që bën rinia. Unë jam shërbëtori yt, ti më ke dhënë të jem pjesë e udhëheqësisë së kishës. Prandaj Zot, unë do të qep gojën time dhe unë nuk do të bëj këtë gjë me jetën time. Të lutem, më trego edhe më udhëhiq. Mbas, le të them, një viti që unë kam bërë këtë lutje, kam zgjedhur të duroj në Zotin, të qëndroj në këtë gjë. Perëndia dha disa shenja, edhe në ato shenja, unë dhe bashortja ime Anila, që jam shumë i njohur për jetën e saj dhe për gjithë mbështetjen që jam ka dhënë në thirrjen e Zotit, ne morëm një kohë në Perëndin diku ke rreth 6 muaj për të lutur nga Zoti dhe për të dëgjuar. Edhe pse Anila ishte një besimtare më e re, ajo kishte dëgjuar më mirë nga Zoti se unë. Unë kisha sfidat e mia. Në atë kohë isha duke mbyllur ushtrinë, sepse unë u shkëputa për një vit ushtri. Dhe në atë periudhë unë thash, okay, unë po në momentin unë do kthehem në qytetin tim. Zoti, unë kam nevojë të marr një vendim edhe të shkoj përpara me këtë gjë, por akoma kam disa pikpyetje. Zoti më trego. A është Anila njeriu që ti ke zgjedhur për mua?
Vendosa me lutet e mia, nuk isha gjithmonë më konfuz. Vendosa ta agjeroj. Edhe tash do të bëj 3 ditë agjerim, Zot, dhe dua të më flasësh. Kaloi dita e parë, nuk dëgjova asgjë, duke sikur ke parasysh ato mëngjeset e pranverës që pemët në rrugë fillojnë cicerojnë zogje dhe ka aq shumë cicerima sa kështu ishte, mendimet e mia ishin si tufa e zogjve. Erdhi dita e dytë me mendimin do të dëgjoj diçka tani nga Zoti, unë pa agjeroj, Zot kam nevojë për përgjigje. Edhe përsëri zogj vazhdonin ashtu me qindra të ciceronin kokën time. Dhe erdhi dita e tretë, thash tani unë do të dëgjoj. Është sigurt dita e tretë është afati i fundit. Vazhdoi dita, unë vazhdoja të kisha zogjet e mi në kokë të ciceronin. Në fund fare Zoti thashun, unë nuk mund të mbyll këtë agjerim pa dëgjuar nga ty. Unë kam nevojë, unë nuk e di tash. Në atë moment, e fjalë, ishte fundi ditës së tretë. Më kujtohet në fëmijëri kur ne gjuanim pemën e zogjve me gur. Ishte një skenë e tillë. Sikur Zoti dëboi të gjithë zogjt dhe ngeli vetëm një i vetëm bënte ciu. Dhe ajo fjalë, ajo ciu i Zotit në zemrën time ishte përgjigjja që kishte kërkuar Zotit. Edhe Zoti më siguroi për këtë gjë. Pyetja që unë i kam thënë Aniles, kur unë i kam shprehur dashurinë time edhe vendosa që ta ndaja me të çfarë më kisha në zemër, kam thënë në fund fare, por unë jam shërbëtor i Zotit. Nëse ti zgjedh të më thuash po, do t'i thuash po thirrjes time, jo vetëm Gjergji si person. Me gjithë atë listën e simpative që mund të kesh. Por duhet më thuash po për thirrjen. Sepse unë kam vendosur të shërbej Perëndis. Nëse ti ke vendosur të më ndjekësh mua, do të vendosësh të ndjekësh thirrjen time. Përgjigjja e saj ka qenë unë nuk e di se si do të duket në jetë, por vetëm Zoti mund të më jap forcën që të them po në gjithë jetën tënde për thirrjen që ti ke. Zoti të më jap këtë forcë. Dhe ashtu ka qenë në fakt, në gjithë vitet që kemi shërbyer bashkë, unë e shikoj sot sa bekim ka qenë ajo në jetën time. Ajo nuk e ka bërë këtë rrugtim me mua sepse ka qenë e aftë. E ka bërë këtë gjë sepse ka dashur të nderoj Zotin. Edhe unë jam kaq më i njohur Zotit që bekimi më i madh që Zoti na ka dhënë. Ka qenë një zemër që ai na mësonte hap pas hapi ta ndiqnim në një sfidë më të madhe, në një sfidë pak më të madhe, në ngushtisa të ndryshme. Dhe më kujtohet se si kemi filluar martesën tonë që në sfida ekonomike të jashtëzakonshme. Edhe ne kemi parë që Zoti na mbati shumë fort me njëri tjetrin, shumë fort në thirrjen tonë. Kemi mësuar të kërkonim Zotin kur na mungonin gjërat. Kemi mësuar të durojmë ndërsa na mungonin për kohë të gjatë. Dhe kam kuptuar që Perëndia në zemrën tonë na dha atë që nuk e kishim forcën. Të donim njëri tjetrin deri në fund, të ishim besnik me njëri tjetrin deri në fund, dhe mbi të gjitha të qëndronim thirrjes së Zotit së bashku, siç jemi duke bërë edhe sot. Dhe për këtë jam shumë i njohës. Ajo ka qenë gjithashtu ne kemi një vajzë që është 18 vjeç, Gracie. Gracie shërben në shërbesën e fëmijëve, shërben në shërbesën e të rinjve në kishën tonë, tashmë me një mision tjetër gjithashtu që shërben me të rinj dhe studentët, gjimnazistë dhe student, ka thirrje në jetën e saj, Zoti ka përdorur në mënyra të mrekullueshme. Dhe ne nuk mund të rrisim një vajzë vetëm sepse unë shërbej. Është një punë që Zoti na ka dhënë një vajzë të tillë përmes të dyve neve, zemrës dhe dëshirës që kishim vendosur që familja jonë të shërbej Perëndis në gjithë jetën tonë. Dhe për këtë jam shumë i njohur Zotit. Që Zoti na bashkoi edhe na ka shoqëruar në gjithë sfidat edhe betejat e jetës, jo vetëm na ka dhënë fitore, por sot themi o Zoti ja ka vlerëtur. Kur vajza ime ishte në vitin e parë gjimnaz, ishte një periudhë ku ajo ndryshoi shoqëria e shkollës nëntëvjeçare, nga një fazë më fëminore erdhi në një fazë adoleshencë të theksuar, me një shoqëri që ajo ka patur një sfidë shumë të madhe sepse filloi të ndante ungjillin në klasën e saj në gjimnaz, edhe njerëzit e përbuzën në një farë mënyre për shkak të ungjillit. Dhe jo vetëm kaq, por kishin aludime të ndryshme për të sepse ajo zgjidhte që mos kishte të dashur. Kjo ishte një fazë e vështirë që ajo kaloi për të qenë besnike me Perëndin,
por në të njëjtën kohë kishte shumë nevojë që nga ana jonë të merrte një mbështetje të madhe. Një prind e ka kollaj të thoj disa fjalë inkurajimi, po mos e ki problem, por nuk është vetëm kaq. Aty është një fazë që unë mendoj se ne si prindër vërtet duhet të ndalojmë edhe të shpenzojmë kohë me fëmijën tonë. Unë përpoqja shumë që të caktoja ditë ku do të rija vetëm me vajzën. I përshtatesha, shkonim diku, do të hanim diçka bashkë, vetëm bisedonim, madje ai vuri një emër pak kështu me humor, thoshte do bëjmë një girls day, në kuptimin që vetëm si dy shoqe, në kuptimin po vajza me babain. Edhe unë i thosha po do bëjmë, edhe dilim së bashku, mundosha të dëgjoja shumë atë. Në mendjen dhe në zemrën time vini një listë shumë e gjatë këshillash, kjo. Pastaj ndaloja thash dëgjoje një herë fëmijën deri në fund, mos u nxito të flasësh. Dhe pastaj ajo lista e gjatë që më bëi, thosha tani shkurtojnë çik të listën, lërë 2 gjëra që janë kryesore. Gjëra që janë të themelit, të këshillës që ka nevojë të dëgjoj. Dhe pastaj këtë listën shtoj me 3, 4, 5, 10 inkurajime. Dhe ne kemi kaluar një fazë goxha të gjatë, me fjalë që ajo të kalonte një periudhë në gjimnaz, sfide ku njerëzit i rinin larg sepse kjo ishte pak strange në kuptimin e çuditshme që nuk donte të zinte të dashur, fliste për Zotin. Dhe kjo ishte një sfidë shumë e madhe që ja kaloi për 3 vjet, që për mua ishte një moment farktimi i karakterit të saj nga Zoti. Ne kishim rolin ton, patjetër. Kjo ishte një rast. Rasti i dytë, unë do thosha dhe kjo është një këshill për çdo prind, neve tani jemi për shembull kalon kohën e Halloweenit, për shembull njerëzit në verbërinë e tyre shkojnë e festojnë diçka që nuk e dinë që është satanike. Dhe dua të marr pjesë në do të tregoj një ngjarje shumë interesante të betejës shpirtërore që kalojnë në familje, sidomos në familjet ku janë shëbëtorë të Perëndisë. Iliku dëshiron të godasi punëtorët e Zotit, aty ku i dhëm më shumë dhe janë fëmijët. Dhe nëse ai gjen hapësirë, ai nuk fal, ai do ta shfrytëzojë çdo lloj mundësie. Në fillimet e gjimnazit, shikoja vajza ime kishte filluar të dëgjonte disa këngë në YouTube, gjë që nuk i bënte përpara. Ishte më shumë person i librave dhe në një nga këngët që unë dëgjova, ishte një këngëtare që quhet Billie Eilish. Shoqjet e saj e dëgjonin, edhe kjo kishte vendosur një ditë në shtëpinë e saj. Zëri i saj shumë i bukur, por kënga shumë e trishtuar me radhë. Them Grace, unë nuk e di, se era pa që dëgjoj këtë këngë, thash, por nuk më pëlqen, thash, unë fryma që ka kjo kënga, thash. Kishte thjesht frymë dallimi, Zoti më dha. Nuk e kam dëgjuar, kush është kjo, i thash. Dhe tha, është një këngëtare kështu shumë e famshme, tani rinia e do shumë, zëri i saj shumë i bukur. I thash, vërtet zëri i saj që nga shumë i bukur, thash unë, por ajo ka një frymë trishtimi të madhe, ki kujdes, thash, me zemrën tënde. Kaluan disa javë, dhe unë shikoja që vajza ime kishte frikë natën, mos e mbyllni derën tuaj. Lëre hapur dritën këtu. Tha, çfarë po ndodh me vajzën time, thash? Kuptova që pa dashur në ambientin e shtëpisë tonë, këto këngë, këto gjëra që kanë një background spiritual, ishin të tilla, të cilët sjellin një prezencë jo të mirë në familjen e Zotit. Edhe së bashku me vajzën kemi lutur bashkë, kemi kërkuar që Zoti pastronte. Hyra kastile për të parë kush është ky person dhe pash aty që kjo Billie Eilish kishte një këngë të famshme të saj, thoshte All Good Girls Go to Hell. Me një simbol që binte një angjëll i bardh nga qielli, binte në një grop zifti dhe dilte i zi dhe pastaj këndonte gjithë të këngë, komplet satanike. Kam kuptuar në këtë pjesë që ne si shërbëtorë të Zotit kemi një sfidë shumë të madhe, ne mund të shkojmë për të shërbyer në kishën e Perëndisë, por Zoti dëshiron që sytë tanë të jenë brenda familjes tonë, të vigjilojnë mbi familjen tonë, mbi gjakun tonë, mbi trashëgiminë tonë. Dhe në këtë lloj mënyre, jo të themi Zot, familja ime do të shërbej ty, por si mund të përdor Zoti të jem vigjilent mbi jetën e fëmijës tim. Prandaj unë dua të inkurajoj çdo dëgjues, çdo sidomos punëtor të Perëndisë, shërbesa juaj primare janë fëmijët. Jepini kohën, jepini vëmendjen, jepini dashurinë, dëgjojini. Këshilla mos jenë vetëm kështu breshëri këshilla, por merrni kohë, lutuni së bashku. Ndihmoni të përjetojnë Perëndin, që Zoti është i mirë, që ata duhet të ecin me Perëndin. Zoti nuk është demode. Bota sot e shet Zotin si demode. Por ne prindit kemi mundësi të japim atë shijen e mirë se sa i mirë është Zoti.
Prandaj thot fjala e Zotit, e janë të provoni që Zoti është i mirë. Dhe kjo është detyra jonë prindërore për fëmijët. Së pari është shumë e rëndësishme që ne duhet kemi një marrëdhënie personale me Zotin që të jetë e shëndetshme. Vetëm në prezencën e Perëndisë veshi ynë nuk e humb aftësinë ta dallojë zërin e bariut. Koha me Perëndin, koha me fjalën, lutja duhet të jetë themel. Nuk kanë qenë të pakta raste që personalisht ngarkesa e shërbesave më ka marrë edhe më kanë nxjerr pak nga ritmi, edhe më kanë nxjerr pak nga ky fokus, dhe kanë kuptuar që shpesh eri kanë bërë disa shërbesa me forcat e mia. Jo me një ujë të freskët nga Zoti, jo me një bukë të freskët nga Perëndia të mëngjes. Dhe patjetër neve mund të bëjmë disa kilometra të tilla, mund të bëjmë një sprint diçka në jetën tonë, në këtë maratonën e jetës, por ne nuk jemi thirrur për të bërë këtë gjë. Zoti arsyeja pse i dha manën çdo ditë, e dha për një qëllim, që ata të mësonin të shkonin çdo ditë tek Perëndia. Ne nuk do të shkojmë ke Zoti sepse jemi në një situatë me shpatulla mbas murit. Ne shkojmë ke Zoti në të mirë e në të keq. Në ditë normale, në ditë betejë, në ditë gëzimi. Për shembull, Jakobi thot shumë mirë, a është dikush i trishtuar? Le të lutet. A është dikush i gëzuar? Këndoj lavde. Pra në të dyja rastet, adresa është tek Perëndia. Edhe ne shkojmë me lavde apo me lutje, por ne shkojmë tek ai. Dhe kjo është ajo që neve gjejmë kaq të rëndësishme për punëtorët e Perëndisë. Unë jam i bindur që sado orator të mirë, të aftë jemi apo eksperiencë disa dekada të kemi në shërbesën e Zotit. Shpirti i njerëzve që dëgjojnë në shërbesë e kuptojnë që është diçka e freskët, është zbulesë apo është teori. Është diçka që ka aty vetëm si informacion. Dhe ne jemi thirrur nga Perëndia që të shkojmë tek Perëndia duke dhënë diçka të freskët. Dhe tek kisha e Zotit që ka nevojë për qumshin e fjalës apo dhe ushqimin e fortë, por duhet të vi nga prania e Perëndisë. Ne si familje mundohemi të lexojmë së bashku, të lutemi, kohën tonë personale nuk e ngatrojmë me njëri tjetrin, mundohemi që të rrim besnik kohës tonë. Para disa 2 vjetësh Zoti më ka qortuar për shembull për lënien pasdore të adhurimit, si unë luaj në kitar dhe kam ndërtuar adhurimin për 10 vjet në kishën e Kamzës, por edhe 3 vite në kishën e Beratit. Edhe këtu kam vazhduar të shërbej, po Zoti më qortoi, tha, gjerësh ti ke lënë pasdore këtë gjë, unë dua të më adhurosh mua. Ktheu te kjo gjë. Prej shumë kohësh kam shkruar këngë për Zotin. Ishin të thjeshta, por unë i këngë që i shkruaja në kohën personale. Dhe ajo që unë kam kuptuar nga Perëndia është që unë dua që ti të rish të e thjeshta të e bukura. Askush nuk e pa Davidin në kodra me delet kur adhuronte. Nuk i duar trokiti asnjë spektator. Por Perëndia tha, unë dua të djalosh, sepse më ofron mua, jo duke patur syt nga audienca apo nga prezenca e tij me mua. Edhe mendoj që kjo është thelbi i asaj që Zoti do nga ne, të qëndrojmë në prezencën e tij çdo ditë. Patjetër ndjem keq sepse në disa raste pikërisht kjo mungesë të qëndruar në prezencën e Perëndisë sjell kohë krizash, dhe në kohët e krizave neve humbasim besnikërinë me Zotin në disa prova specifike. Edhe unë kam patur për shumë momente që para shumë vitesh ka qenë një stim shumë e vështirë jetës time, ku unë punoja për World Vision në atë periudhë kohe, që ishte një moment që unë sot e kësaj dite e kujtoj si një mësim të thellë që Zoti më ka dhënë në një dobësi time, dhe të jemi sinqert, ajo erdhi pikërisht për shkak të thatësirës në jetën time. Por ajo sot më është bërë mësim, edhe unë dua të them, Perëndi, unë nuk dua të lë asnjë vend për mendësinë e botës, për opinione njerëzore, për vrapin e jetës, për sfidat që kalojmë, të më marrin atë vend që është vetëm i yti. Kam një këshill nga pastor Von, vite më përpara. Unë i thosha, Von, unë kam ardhur besimtar kur unë isha me fjalë duke lexuar Biblën në shtëpi çdo darkë. Dhe koha më produktive që unë kam është mbrëmja. Pikërisht sepse ka filluar kur lexoj Biblën në mbrëmje, kur tërë familja janë në gjumë, për mua është më futem në një botë tjetër. Po tregoja këtë gjë. Edhe ai më inkurajoi, tha, shumë mirë bën, tha, vazhdo, tha. Por kam një këshill për ty, tha, për mëngjesin.
Çaj, thash. Violinisti tha, nuk e akordon violinën, tha, kur mbaron koncerti. Shko në mëngjes me Zotin. Akordo zemrën, lutu, kërko Zotin fort, dhe kishte të drejtë. Do të fillojmë ditën me Perëndin. Dhe kjo është, mendoj, çelësi i dorëzimit. Hapim syt, kërkojmë Zotin, dorëzohemi atij, marrim nga fjala, lutemi dhe shkojmë të shërbejmë Perëndis. Sot ne shikojmë që është një mundësi dhe një bekim i madh që nëse ne shkojmë në YouTube dhe kërkojmë predikime, mësime, mund të gjesh pafund. Nga folës të mrekullueshëm, të vajosur nga Zoti. Dhe kjo është një bekim që unë mendoj se jepet kishës së Zotit. Por nga eksperienca personale, unë mund të them që fjala e Perëndis është përjetimi më i thellë që mund të marrim. Sepse ajo që neve lexojmë në fjalën e Perëndis fillon të na flasë ne. Kjo fjalë është e frymëzuar nga Shpirti i Shenjtë. Dhe kur Shpirti i Shenjtë e ka frymëzuar, e ka dizenjuar për njeriu sepse e ka adresuar njeriu. Kohë më përpara, për shembull, kisha ka kaluar në shekull më përpara, në kriza të tilla që i thoshin njerëzve që ti nuk mund ta lexosh Biblën vetëm, ti duhet ta dëgjosh nga prifti. Dhe kjo vinte sepse njerëzit ndoshta nuk e kuptojnë, por prifti ka bërë shkollë teologjike, është trajnuar, mund të di ta interpretojë. Jam dakord që këto janë aftësi të mira. Por personale, fjala e Perëndis është e aftë, është një shpatë me 2 tehe, që mund të depërtojë tek gjërat e inta të personit. Edhe një predikues ose pastori i kishës, flaku i kishës, një drejtues i një familje biblike, mund të jetë një bekim dhe një bari që vërtet e ndihmon një besimtar të ri të rritet në fjalën e Zotit dhe në gjithë këshillat e mundshme që mund t'i japi. Por asnjëherë nuk mund të zvendçoj marrëdhënien personale që një besimtar i ri ka me fjalën e Zotit. Unë kam qenë 6 muaj duke lexuar Biblën, pa që në kishë dhe pa takuar asnjë pastor. Dhe Perëndia u mor me mëkatin tim, më pastroi gjuhën time, fjalorin tim, zemrën, kam qarë në prezencën e Zotit, duke qenë i penduar për mëkatet e mia, dhe kush e bëri këtë gjë? Bëri në fjala e Perëndis. Prandaj, inkurajimi më i madh që kam për të rinjt është pikërisht kjo gjë. Sot mund të keni shumë burime për dëgjuar, por fjala e Perëndis është themeli mbi të cilin mund të ndërtosh. E dyta do të ishte mos u dekurajoni nëse lexoni diçka dhe nuk kuptoni gjithçka. Mbas 30 vjetësh, unë kam kuptuar personalisht të gjithë kuptimin e mrekullisë së parë të Jezusit që shndroi ujë në verë. Dhe unë kam thënë Zotit në lutje këtë gjë. Zot, nuk e kuptoj mrekullinë e parë të shndrosh ujë në verë. Ata tashmë kishin mbaruar verën. Tash ti po jep më shumë verë, fjala jote thotë mos u deni me vera, unë nuk e kuptoj mrekullinë e parë. Dhe duhet të isha në një takim lutje para disa vitesh, që ndërsa po lutesha për pikërisht për atë vajin e Zotit, verën e Perëndis, Zoti më zbuloi dhe më tregoi gjatë lutjes kuptimin e vërtet të mrekullisë së parë të Jezusit. Që Jezusi ishte vera, beslidhja e re, dhëndri që po e shfaqte veten në një dasëm e shumë të tjera. Prandaj Perëndia zgjedh në jetën tonë të na japi zbulesa hap pas hapi, dhe kur ka gjëra që nuk i kuptojmë në fjalën e Perëndis, mos u dekurajoni. Perëndia do të japi çfarë ke nevojë sot. Ai do ta bëj gati nesër atë që ke nevojë për nesër. Po ne do të shkojmë edhe sot, edhe nesër te Perëndia dhe gjithë ditët e jetës sonë. Miku ynë na tha sot se Perëndia na jep zbulesa hap pas hapi. Ai na jep sot atë për cilën kemi nevojë sot. Nesër do të na jap atë që na duhet për nesër. Por ne duhet të shkojmë tek Perëndia çdo ditë për të marrë manën tonë të freskët. Të priturit në Zotin nuk është kur gjë e lehtë. Në një botë që lëviz shpejt dhe kërkon rezultatet menjëhershme, pritja duket sa një shekull. Por si thot një mësues i njohur i Biblës, pritja është ora e mësimit të Zotit, nuk është kur kohë e humbur. Gjatë pritjes, Zoti i pastron motivet e zemrës tonë dhe forcon besimin tek ai. Pikërisht ato momente kur duket sikur asgjë nuk lëviz, ai punon në thellësinë e zemrës tonë.
Në ato momente, ai po e përgatit zemrën tonë për ato gjëra që ne nuk kemi gati që t'i mbajmë. Nëse sot e gjen veten duke pritur për një përgjigje, për drejtim, për shërim, për një ndryshim, mos e humb shpresën. Zoti nuk të ka harruar. Heshtja e tij nuk do të thotë mungesë, dhe ai nuk është kurrë vonë. Mos haro. Zoti vepron në favor të atyre që e presin atë. Tek Isaia, kapitulli 64 dhe vargu 4 thuhet: Nga kohët e lashta askush nuk kishte dëgjuar kurrë, asnjë vesh nuk kishte dëgjuar, dhe asnjë sy nuk ishte parë ndonjë perëndi tjetër përveç teje, që vepron në favor të atij që ka shpresë tek ai. Miku im, ki durim, i besnik. Mos lejo pritjen që t'i droj zemrën. Deri në takimin ton të ardhshëm, lutem që pritja jote të shndërrohet në adhurime mirë për Perëndin.